Po kjo është një ndeshje për mu, është një mision diplomatik në kuadrat të Kombeve të Bashkuara, edhe të Krijimit të Sigurimit dhe të NATO-s. Okay. Me Selin në New York dhe i ka degë të vjetë, ka pas me qenë në Kosovë, po për shkak të që Kosova nuk është antarësuar në UKB, atëre Selin e ka në Tiranë. Okay. Dhe kështu që është një nderë i madhë për mu nga ky mision që jëmë përzjedhë gjithmonë ndoshta të e respektu dhe të e vlerësu angazhimin tim dhe të shokve në levizën kombëtare për pajtimin e gjashme në trojë shqiptare. Pra ndër është kjo një rast i mirë për mu që edhe më prapë kurajo dhe vëndet që mos të ndalëm në vazhdimin këti misioni derisa të më përnë damari funit jetës në.